Imaštiva logično. O sa diçka, pe lujm çet loj loj të funit edhe thani po shpërnda mu se ta se shif ma pe malu, na bën. E pse do më dopi me je? O si na lidh në ozë? Po kështu në live, live. Se si na lidh je, po... A, në me na i kanë tja është e ti misëm. Ja be kodë që së së në sni në rahat. Aha, te pas ke probleme në të kodë. Probleme kam, në gushtë dhune ku jam së. A, okej, okej. Qa ki be dalë që apët më nërë? Se më rësë jam Petru së këta të mitë heqë. Gango, në më diri. Ka i gjithë. Nalja ke zonën, nalja zonën që e një të lunë. E katër veta, forës. Hajde, hajde, like, like. Ta po thuj njëni me na i kanë të spëdën, okej. Më në kisha hi vish me na jo t'ja ushtë e të sënë. Po me kanë e bet t'ja ushtë që me nëzi po mirë më veshtën. Ai. U mirë vesh ka lajë, bona në menjë të edhe lirë. Sa, ki ti kana? Zdi. Hed me mu, ti për që ta për më qënë gifta, për më morë me të mire me që ti në lajë. Aj, që jeti. E pos në kësi rafte me orë me të që gifta të në me e thonë që ti në më lajë. Unë e preferoj të hisht. Eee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 e
këtu sami. Qërëve që më thaj ka i këm kalu, moti, kur jam unë në TikTok ti si e o dreq? Kur jetë në TikTok ti? Po e zemër ti në TikTok je sigur t'pin karantin. Une e përdori TikTokin kur e ka pos jam një musicali. Nuk e ka pos ke musicali, heq. A lidh mu në ti me më bloku TikTokin sante? Po lidhëm. Po... Hajde, veti njërë që pëtojnë. E blokon? Nuk është bërë. Qëre, më zicalë për këllë ju kanë, të ne ka dollë kë. Të ne masë të nejna... Po të gëmë, e vlau, gëmë. Nuk u bërë. U konë më zicalë për këllë ju, e ka qitë edhe të ne TikTokin. E kanë po që s'po ecë më zicalë për këllë ju, e kanë pëshinë ato krejtë e kanë lo TikTokin. O në këto, e keni të garantume. E nuk u bo më zicalë për këllë i TikTok. Dhe malësore, 4 vjetë këm punu me rjetë, me sene i këm këshirë, kush e qishit. Pas ke punu me rjetë, për pas ke punu me kropëza. Me vla, teme, vla vja ne është ta? Qëllë vla? Ja këtu për fulli. Neti, faleminderit. Kush o vla? Aaa, po shty janë vlaje motër me gifta. Ti një vlavin e gja nej unë motër në këne. Sa interesant kur së në babës ka ndollë që kjo. O, zëtë i malë diqa. Vlavin e të këne? A, subhanë Allah që smerë vesh kur që ishti. E lirë, faleminderit. Vlavin që saj qikës këtu. Aha. Aaaa, mësë që këtë? Aaaa, kallë është i po. Kobra, kësht, cili o? Qishëm thave kjo në alo, ku shkoj? Kobra, ori për esa, që shko ka? Aaaa, që pu valoj, ori. Që ma boni sa me hi life me ta. A munët me blok me bo ban dikush dikana për mësë me gju, sos për disha që cen? Jo, unë s'mar vesh. Unë jam budollë vetë e shukin te. Jo, seriosisht, asë unë s'pëdi. S'për disha që tri. Mikaela, hello. A, limitot, okej, okay, njerës. Opa! Mase lini! Os, Jakobi, pasha zoti, këshire mëse më nxirë. Mëse lini.
Mosellini. Jakobi. Aje dombe vetë vetë jetu i mujt 4-5 anë. Gutë gutë njerës, guys, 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 guys. Oje dombe, o shpirë. Ja, dhe taj morën fund, Almir. Ja, po thujnë lele letë fitën, e di. Ja, ma le e këtë mapet lele letë fitën. A të thashtë të diqatë loje ke posmë. Kalu e sëtë mirë të. Ori, s'ka problem, oj zemur. Na, për me bo ma interesant, une. Une, ati shak om qef. Une, kom qef, bo ndoj, knasht, një mabet mirë, me kërkan kjes, mës me posë, që kaqë. Une, për me bo ma interesant, a më shtë i majsore dhe ta valoj, dhe ta lëshoj muzikën, definitivisht. Definitivisht dhe ta lëshoj muzikën, majsore, këfilu. Qupi gjumit, ej. Që se më rrënëm? Ngoj e muzikët, ama... E te kë? O, më së ndze, o shpirtë, qëtë si, mëre, qëtë si! Eee, që tash, po, po, shkum. Hera parë që pe kapë mi që këtë challenge po këtë. Se kina kapë as një deri që tash. Pe kapë mi qëtën. Qëtën pe kapë mi. Pa pa e kap. Mare kis po ti ka me bon stop, po prit më rezem. Gutu, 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 guys, guys, guys. O, shpirt, nalë mëre. Ja, së qëton së ne kapëm. Baby, shëtërë, tërë, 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 tërë. Ne? Hajde, X2, t'ju apruëm, gëtë! A, për një me e ke kapë X2-shina? Me ku kapë atë disho me shpritëzu mirë. A, duhet për të duni, faleminderit. Gëtë, gëtë, nëra! Niks normal për esë, niks normal, ruda. Ish ka nik doj që haba duhet niks normal. Hajde, mërë për dë, se X2. Snopi majtësorit, boni atë të dikush. Olo e mu, ja, qa nejna dika. Hade mëre për dë. Qa e të thonë për e folë Shqipo, ko e di mëre adhën e kur njësi me folë Gjermanisht. O, më stani në shpirtë, respekt e isë. Së kom që më ndalë në të litë kështë dënë. Qëllë, qëllë, qëtësi, dashuri, pozitivitet. Ku e jo dëma qenë, që e mësë kofësha. Hej, gjunën një bakë, se e kini dikosht. Gjunën 30 sekundat e fundit. Na e gjunën 20 sekundat fundit, që si eri. Duhesh më konë stra...